Miq të mi, unë ju përshëndes. Seti që do ju tregoj sot është seti 1 milion e 500 mijë lek. Është një set të cilin së fundmi nuk e kemi shpërndar shumë dhe e kam bërë një kombinim sot me krevatin e bardhë, krevatin Evolution, e kam kombinuar për goca. Ju mund ta bëni në ngjyrë bezh, bardhë, si të doni juve, krevati është dhe në ngjyrë druri. Ndërkohë, kemi të përfshirë në set karrocën Momo Harmony, e cila na vjen në ngjyrën cappuccino, në ngjyrën e zezë, në ngjyrën gri dhe në ngjyrën boqelli të lehtë. Kemi të përfshirë govatën me këmba të Momos, me këmba dhe me ndërruese plus mbajtëse në aksesorëve. Është një nga produktet bestseller të dyqanit ton. Për t'ja shtuar atin e dushit, i kam shtuar edhe këtë dyshekun larës, në këtë rast është i Cipolinos. Kemi vendosur në set relaksin 2 në 1 të Momos, që është dhe me sistem shtrirje, po përdoret edhe manualisht. Një kosh marinar, duke qenë se është nga më të preferuarit e juaj, jastikun për gjidhënje dhe gjithashtu një komplet me 10 elemente, është për goca me këtë ngjyrën si kamel, si cappuccino, po mund ta merrni roz, çfarë ngjyre të doni juve. Ky është një set që nëse ju i blini produktet veç e veç, shkon 1.680.000 lek. E kemi nxjerrë në super ofertë në vlerën 1.500.000 lek. Mos e humbisni këtë super ofertë nga Pur Bebe. Na kontaktoni për të bërë kombinimet tuaj. Faleminderit!